Vilken båge att som tolta. En paknas när båge att tolta. Han var så vilken båge kärkesa. Det så här ost på precis. Kärkesa ju en ost rita är båges. När jag med båge du känner stalt är pässer. Gjeta institutionet ju en båge att katter sina datero. Kto nu kan levis asni sen. Pässer när pässer är kärkesa ju en ost båges. Se nuk mujna mi a dolë me 275 euro, kina adresu kuvendit, të thëtë sekretarit, drejturit administratës, kryetarit të kuvendit, i kemi adresu operatorit ekonomik, pa përgjigje. Asnëherë, operatori ekonomik nuk na ka, nuk ka orë me në ataku asnëherë. Nëse nuk përgjigjet kërkesës, na rrimë ngrejë, qështu, nuk punojmë, nuk rrimë shërbima. Boga është e pamjaftueshme. Na kemi udhtim, kemi ushqim, kemi punojmë mas orarit punës, kur ka seanca, ju dini mediat, ka komision e ka seanca, na jena të obliguar me nejtë dhe mas orarit. Orari mas orarit nuk paguhet. Jemi 4 antarë, me 275 euro rrugë nuk po mujmë mi a dalë mujit. Kam kredia, kam shumë shtirë, është për një krye familjar me bjetu me 275 euro. Vetëm me që 250 euro rrogë i marë, kur që tjetër, 275 euro në vërtet, me që të jetoj, duhet më përbalë, me të në mënyrat, për me mbjetu të në mujën.